будет приесовый стратег. Чем тренер Санкт-Балта и Баты люфта штег-мештег. Чири парня кохроблие уманис лири. Только берте косовы с мосрендом биты. Парни буркнг смея мор, парни трим люфте тар замерчлирим вор. Ас не прите, ас не фронт и фрикен нук я пар. Пор лирин чевет не соли нуке жио идят. Ас не прите, ас не фронт и фрикен нук я пар. Пор лирин чевет не соли нуке жио идят. Сметар лады приесовы страты. Чем тренит Санкт-Балта и Баты люфта штег-мештег. Чирим корня кохроблие уманист лири. Только берте косовы с мосрендом бити. Фундин сякен по курс так наче буха гоя смемич паен да. Энде нерзьет пойн ваштир парты не войкан. Парат дорен тандет мир, парат шпир куман. Энде нерзьет пойн ваштир парты не войкан. Парат дорен тандет мир, парат шпир куман. Сметар лады приесовы страты. Чем тренит Санкт-Балта и Баты люфта штег-мештег. Чири парня кохроблие уманист лири. Только берте косовы с мосрендом биты. Thank you.
Jag nummer den inte, det är 4-5-3 som har funnits med sina amerikaner. Sagt om det kommer sig då. Dëshmurve, invalid dhe veteran të UÇK-s, të nderuar musafir dhe pjesëtar të FSK-s, pjesëtar të policisë së Kosovës, personalitet të jetës politike dhe jo politike, të dashur të pranesh himni kombëtar që sapo e ndaqëm shënoi fillimin e tubimit për kujtimor, kushtuar një vjetorit të vdekjes së ish pjesëtarit të UÇK-s të dashurit e të shtrejtit ton Ismet Arllati. Prandaj në nderim të jetës dhe veprës së tij, për të respektuar të gjithë dëshmorët e kombit, juftoj me 1 minutë nderim. Lavdi dëshmorëve. Jeta dhe veprëtaria e tij, Ismet Arllati, lindi në fshatin Dersenek me datën 28/12/1969. Shkollën fillore e kreu në fshatin Dersenek. Si i ri ishte i daluar në mesimin dhe sjelljet ai dinte të respektonte të shokët dhe pse i ri. Në mosh ai dallonte nga të tjerët, ishte më i prerë në vendime. Në shpirt e kishte çështjen e kombit, ish atë dhe dashës. Pasi që mbaroi shkollimin, ai mori rrugën e kurbetit për t'ju siguruar familjes një të ardhme. Më të mirë dhe për një herë u vret puna dhe ndima e tij që i solli familjes. Ismeti u rrit në një familje nënantarësh, 4 vëllezër dhe 3 motra. Dhe prindit Ramadani dhe Medinja. Asnjëri nga antarët e familjes nuk ishin të punësuar dhe pse në ditoret e shkollës ishin peshqet e tyre rresht. Sepse atë kohë këtë popullës ndonte Serbia dhe nxënësit që ishin të dalluar në mesime ju mohonte të drejtën për shkollim. Vetëm që ishin shqiptar. Nga vujtet dhe sakrifica që i përjetoi populli shqiptar kur atë dhejo po i konsoi rrezikut dhe kërkon të djemë më të devatshëm, Ismeti u bashkua radhe të UÇK-s. Me 25/3/1998 në morsën e këtij bashk me shumë shokë të fshatit Ersenik u bënd urdhave që u vinin nga shtabi. Përgjithshëm dhe filluan të zbatojnë për kushtimin të madh. Ismeti ishte një ushtar i dalluar ku do që ishte nevoja, a ishte ato i mori pjesë në shumë beteja. Në Ersenik, Bajic, Obri, Likas e shumë tjerë. Aty mori pjesë e ushtari Besnik dhe Besnik, që ndroj deri në përfundimin e luftës. Për fillim të këtij tubimi, fjallën e merë komandanti i kompanis njerët bashkë luftetari ti Naim Bazaj. Të ndëruar familje dëshmorëve, invalid veteran, të ndëruar familje modhe Arllati, të ndëruar mosafir të praneshëm. Kombi unë gjithëherë u majtë, gjithëherë lavdi veprës dhe dëshmorëve të kombit, duke lëftetarët në rrugën në përlirije, përpjekit edhe vërat e dyre gjithë mund të tjenë motiv yjnë dhe mbështetja atyre. Ushtria shqiptare e Kosovës mori për masat dha në fshatin tonë dhe rrethin. Shumë djem moradhete në ushtrinë shqiptare të Kosovës. Ismeti mobilizoi disa shokë në fshatin edhe rrethin për rreth lagjës të vet. Ismeti ishte i angazhuar në 21 mars 1998. Me shumë lëftetarë të kësaj lagje veproi formoi njësitën e parë në pikën Lejtia dhe më vonë u themeluan brigadat
si kompanit, batalionet dhe të tjera. Formimin e brigadës dhe skuadrës, duke parë aftësinë e tij, që me vënë bëhet edhe pjesë e njësisë speciale brigadës 113, 111 Ademi Jashari. Aty tregoi sukseset dhe aftësitë e tij. Ismeti mor pjesë në shumë betejë shtatore që në 98-ën, në Negrovs, Abrin, Likos, Makarmale dhe shumë vende ku kërkoi për luftë dhe trimëri. Po ashtu në 20 mars 98-ën, 99-ën fal, 99-ën Ismeti dhe shumë shokë të tjerë këtu së bashku me skuadrën e tij në Recep Gjokës dhe disa të tjerë shokë këtu, u treguan për trimëri dhe luftë si do të zhvillohet në betejën e madhe në Trstenik këtu. Me 9-12 prill, ku 7 ditë rresht ishte një luftë e ashpër dhe pa mbrojtjen e popullatën tonë pa armatosur, rron shumë dëshmor. Por forcat serbe nuk mund të futen aq lehtë sikur brigada tjera, mos thon brigada 114 e tjera. Ata ishin shumë të vendosur për të mbrojtjen e popullatës. Edhe luftuan dhe ju treguan shumë kujt se si luftuat. Fal aty në Trimo sot e gëzojmë edhe emrin qendres. Historia e fshatit tur është historia e dëshmorëve, që u dëshmuan duke rënë dëshmorë shumë prej dyne. Kompania jonë dha 27 dëshmorë, ku disa prej tyre me thonë të drejtën ishin të pavdekshëm, edhe nuk besoj që në vendin tonë nuk ishte lehtë për vendin tonë. Po ashtu u përkujtuan edhe shumë dëshmorë të kombit. Luftuan luftëtarët tonë mjaft një ditë, nuk mjafton një ditë, apo një fjalë rasti, apo një pllak si sot që do të mohet zbulimi i saj. Po të paktën të kemi një ndërim që mund të bëjmë për veprën e tyre, sublime. Pra kur ndërojmë dëshmorët, ndërojmë vetveten, ndërojmë mbështarët e ushtrisë qendrore të Kosovës. Në radhë të parë, pastaj ndërojmë të parët tonë, pasardhësit tonë. Kur ndërojmë dëshmorët e gumit, dëshmojmë se jemi krah për krah me popullin tonë. Themelët e lirisë u vendosin nga rënja dhe shumë dëshmorëve në fshatin tonë. Që nga morsi 98-ën. Së bashku vazhdojmë deri në ditët e fundit me sfidë dhe shumë shokë të tjerë. Sot e përkujtojmë me ndërim të lartë luftën dhe idealin e Ismet Arllatit dhe shokëve të tjerë. Veprat e tyre do të bëhen pavdekshme për liri, dinjitet njerëzor. Ata të cilët kontribuojnë dhanë më të shtrejtë në jetën e tyre, fal tyre, sot gëzojmë lirinë. Dëshmorët e veteranëve të luftës së fundit u dëshmuan para kombit, edhe para neve, të gjithë në jetën idealit të tyre që të realizojmë amanetin tyre. Lavdi i veprës së palashme shokut, luftëtarit tonë Ismet Arllati, familjes së Ismet Arllati dhe të gjithë ata që dhanë për kontributin për çështje këmbëtare. Lavdi të gjithë dëshmorët e kombit. Faleminderit. Në emër të shoqatave të dalë nga lufta që kësë fjallën e merë Enver Hajdari. Të ndëruara familja Ismet Arllatit, të ndëruara familjet e dëshmorëve invalid veteran të ushtrisë qendrore të Kosovës. Me lejoni që në emër të organizatës të ushtrisë qendrore të Kosovës, degën e drenas, të përshëndes këtë përvjetor të Ismetit që sot po i bëhet zbulimi i pllakës pas një vjetori. Të ndëruar pranishëm, vdekja parakoshme e Ismetit na trëndriti të gjithë shokëve, sepse ne menduam dhe kujtuam se Ismeti kishte mundësi që të jepte ala. Në momenti kur përballej, vendi përbuzej, nënligëzohet, torturohet, i bëshin tortura këtij popullit, u ngjall ushtria shtrimtare e Kosovës. Dhe në momentin pazitim, kur u dha kushtrimi për luftë, Ismeti i bashkan gjithë ushtrisë qendrore të Kosovës dhe dha një kontribut të veçantë. Por megjithatë, jeta ka sfide dhe duhet përballur me to. Fatkeqësisht sot po i bëjmë dije se pej vitit 99 në zhvillimin në vitin 2000 ne si organizate ushtrisë qendrore të Kosovës jenë dikun afër 100 postmortum, që me keqardhje dhe thamë, sepse një ka mungesë të borna, ka mungesë të jashtë vendit, po me gjithat vdekja parakosh me këtyre njerëzve len mungesë dhe shpaftin shumë të heshme. Ismeti ishte i fjales, i pushkës dhe ishte burë, nuk shqite dhe esë nuk blejë, prandaj edhe si familje dhe si individ dha kontributën e vetë paqmushëm dhe i dolin dim të bubli. Prandaj, dhe njerë në emën të organizatat të ushtrisë qendrore të Kosovës dhe në emën tim personal, përshëndetje për ju gjithë dhe lavdi, gjithë dëshmorë lavdi dhe Ismetit për veprën dhe kontributin e tina. Nga ish kolegët e ti të punës në Altrade merë fjallën Sokol Gashani.
të nderuar familjarë, të nderuar familje të dëshmurëve, të nderuar ushtarë të ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe pjesëmarrës të këtij tubimi përkujtimor. Në emër të gjithë punëtorëve të Altredit dhe në emër timin personal, ju përshëndes gjithëve. Vdekja është përcaktimi i Allahut i mardhëshëm, e përkujtimi i të vdekurve është obligim për ne dhe nder për ta. Çdo vdekje në mënyrën e vet tek ne të gjallët shkakton dhimbje, përkujtim e emocione. Por vdekja ushtarëve tek ne shqiptarët shkakton dhimbje, përkujtim e emocione shumë më të mëdha, sepse për afro 2000 vjet kemi pritur të kemi ushtrinë tonë. Dhe kjo pritje nuk ishte pasive, por ishin përpjekjet, vujtjet, sakrificat dhe flijimet e shumë njerëzve, e shumë gjeneratave deri te formimi i ushtrisë shërimtare të Kosovës. Andaj, vdekja e çdo ushtarit është dhimbje e madhe për familjen e tij dhe për popullin e përgjithësi. Por kjo dhimbje është edhe krenari, sepse pushka kundër armikut e bën dëshmorin shehet, të cilët janë fqin me Allahun, e i tillë do të jetë edhe Ismet Arllati. Në mesin e punëtorëve të Altredit, Ismet Arllati do të mbahet mend për sjellje, punë, mjeshtri, palodhshmëri, sinqeritet e përkushtim, lapidorin të cilit jemi mbledhur ta përhyrojmë sot. Pasi jemi fis e njihemi përse ofërmi me ta dhe me tërë lagjen Arllati, me lejoni t'i them disa fjalë në këtë përkujtim. Meshkujt e kësoj lagje në përgjithësi e zbatojnë me përpikri porosin e fjalës së parë të Kuranit Ikre, e ajo është në këtë kuptim, lexo, puno, vepro në emër të Zotit. E përmenda me qëllim këtë duke pasur parasysh se moshkujt e lagjes Arllati janë punëtor, mjeshtër, bujar, humanitar, solidar, e kure do nevoja edhe trima. I tillë ishte edhe Ismeti, i cili pra rjedh nga kjo lagje, që do me thonë ishte i vyshem, mjeshtër, solidar, e kur Kosova ishte në rrezik dhe krejt çfar e kërkon, e dha krejt çfar e kërkon mbrojtja ndaj dhëut. Ndihmë për njerëzit në nevojë, ndihmë për shkollën, ndihmë për shoqërinë në përgjithësi dhe e kurorëzoi të gjitha këto duke u rreshtuar në rrallët e ushtrisë shërimtare të Kosovës. Ismeti e kreu me nder obligimet në ushtrinë shërimtare të Kosovës. E në fund e dha shembullin e Giuseppe Garibaldit, kryetrimit italian, i cili kur përfundoi lufta me bashkimin e territoreve të ndara italiane dhe Italia u bë shtet, ju drejtua bashk luftetarëve të tij. Unë detyrën time ndaj atdhevt e kreva, trevat e sektura i bashkuam, Italinë e bëm një shtet unik, e unë nuk do të shkoj të jetoj në pallatet në Rom, por do të kthehem njerëzve të farefisit tim dhe do të punoj e jetoj si që kam punuar dhe jetuar me parë. Kështu veproj edhe Ismeti kur u çlirua Kosova. Ju kthyja familjarve, jetoj me ta dhe kreu punët të cilat i kishte punuar me parë. Shembull ky që s'dan komend. Lavdi pra gjithë dëshmorve, lavdi qoftë edhe dëshmorit Ismet Arllati, urime për lapidarin, Zoti ju shpërbleft juve familjarve, ju falemderit për vëmendjen. Falemderit. Nga familjarët e Ismetit, fjallin e merë Sherif Arllati. Të ndëruar mësafir, me jo thoë këj shi, po më do këtë i qyrë si largë. Me jo thoë shoë, ka petë po më do këtë largë. Me jo thoë miqë, a petë po më do këtë i qyrë si largë. Po për jo thoë motra vlazni, mësit, ju falen drejtë gjithve, Allah ju shpërbleft, e ja u kthev shumë të mira në gzime. Me fjallë hyrë se nësë kemë vjenë motra zemine Arllati shurdhiqe. Përshëndetje të gjithve, përshëndetje dëshmarve të Kosovës, përshëndetje gjithë familjarve, Zotë ju bekovë të gjithve, ju faleminderit të gjithve që keni ardhë, Zotë ju bekovë që keni ardhë për vjetorin vlau tim. O vla, sot jemi të gjithë pranteje, të vori i ytë, me të tregu se ne jemi të gjithë,
se je i gjallë në shpirtin tonë. Sot është një vjetor i ytë që kur u ndave nga prindit e tu të dashur, nga vlezrit dhe motrat. U ndave nga bashortja jote në moshën shumë të ri, nga djemë të tu që askush në këtë botë nuk i ka. Këta fëmisi, Duljana, kjo është kultura jote vla dhe edukimi ytë vla. Ti na gjetë në gjdo që është e Kosovës, ku ishte lufta, por na ku të gjenë ty o vla. Të gjithve të gjeti vetëm nëna, që ajo të dashti shumë. Por një ditë do të takohemi, do të bashkohemi të gjithë, do të gëzohemi, do të argëtohemi si kur ishim fëmi vla. Në pritin e tonë të dashur të cilit, me prind të tonë të dashur të cilit në bajten si një mollë në gjepë dhe në ruajten si sy të valit. Vla, motra, zdo me ndjes të shro, me për qjel hia jote, knaqe me andrat e tua, vjen e zdo dy të natë me qetson. Të qoft i let dhe u vla, të dojna për jetë, jene shpirtin tonë dhe risa të vdesim, të duan la gjithmon. Ju faleminderit të gjithve që keni ardhë. Musafir të nderuar, ky ishte programi folior në vazhdim këshilla organizative ka përgatitur një program të shkurt artistik. Me recitalin kushtuar dëshmorëve ftojmë në skenarjet Arllati. Dëshmorët kanë vetëm një emër, ata kanë vetëm një krye fjalë. Liri i diellë që rrezon dritë, ata janë të gjallë. Dëshmorët janë ne, ata një titull kanë marrë. Legjenda për të mbetur, shekujve më radhë. Në përjetësi kalojnë, ata janë të gjallë. Me krenari kujtojmë, shekujve më radhë. Me recitalin kushtuar lirisë ftojmë në skenë Valdrin Arllati. Liria prore vjen pas luftës e fituar. Andaj për të gjithë duhet angazhuar. Atës duhet arruar se bie në provincë. Atë dhejën Kosova ko nevoj për nga dhe njëm. Lirin duhet kultivuar, të çdo brez i ri, të rritet në poqetash dhe në pavarësi. Me poezin kushtuar Axhit Ismet ftojmë në skenë Egzona Arllati. Axhim i dashur, do shkruaj me knaci, vargjet e mia të lira, duke i dhuruar freski, diteve shpresme të mira. Ti ke ikur, por në zemrën time nuk ja harruar. Nuk mundem ta them për boll, por e di që me dëgjën. E di që je duke ecur për krameje. E di që do të shëp për sëri. Po ashtu me poezin kushtuar Axhit Ismet ftojmë në skenë Mimoza Arllati. E kam një poezi me thot aq për ty. O dhe ju zi, zgjoja o gjën nga varri, zgjoja dhe të shkoj, vetëm një herë të përqafoj. O aq, sot isha të këti, të fola atë shumë, me erdi loti në sy, ula pran teje, dhe ju ta mora në dorë, ju drejtova zotit me dhimbje. Të fola atë shumë, sa zemra fillante të më vajtonte, se s'mundem sot me përqaf. O haq, se s'me fulle, se luti s'ma fshive. A sot të pyta, pse i ke prekesoj bute. Lutet me pike luj, me duart e kuka jute. Po me mungon edhe buzët qeshja jute embel. Me shumale lot në sy, jam të zhenu aq për ty. Sa të jetë dita nuk du të arroj, ka njerë po me shkon mendja.
afu, libri që madhurove, kur nuk du të harroj, dhe e në fund të fletës, do të shënoj për ty. Si te isha bo flutur, me flutur unë hava, paroj s'me takua, o gjentim të doshur e me përkujtu. Me poezinë e kushtuar Agjit Ismet ftojnë me skenë Domenik Karloti. Mungesa një herojit, shikoj rreth e rrotull, shikoj lartë në qëllë, kërkoj dikën për rreth, kërkoj agjin ti me vlerë, kërkoj trimbat, ku plumbat për të ishin lule, te kërkoj gjitha ndej që të shoh pak me sy, e ta heq këtë mall, o hero, o trimi im. Me poezinë e kushtuar Agjit Ismet ftojnë në skenë Donjeta Arloti. Do të një zeshtatori, të mori vdekja papri, u të rëndit fare fisi, pa shortja dhe fëmi, a thua që është këshi, si kur te lumi nga shtroti, janë ljotët e mi, për trimi një smet arloti, që anin prindrit e mirë, me të nesë erin kim, na mori vdekja t'jodin, që u që këja e kishtë të trim, e në nëse mirë, pa të zemra i ka plos, pa u bën një vit, a ju të erdi pas, kur i letzoj këtu vogje, me mërzi po letojmë, për jemi shumë krenor, kur vepra të kujtojmë, ishe njëri human, me respekt e dashuri, për vdekja nuk na pyet, të mori në rini, që ishe shumë i mirë, këtë se vënë në dyshim, ishe njëri human dhe luftëtar të rim. Gjdo dit e luzutin, në parajs të ke tërguar, në burëmi që të kishim, ku s'kem për të arruar. Me recitalin kushtuar da e si smet fëtor në skenë Oltina Emini. Për ty doj, dite zez mbuloj shtëpin, të pikluar presim njerëzin, qojnë familja e farefisi, vdekja jote doj i habiti. Unë kam doj doj të dira, me të pridoj si hira tira, sa shumë zëdi isha gëzuar, për ty doj për të përqafuar, se ku i ka mazuar. Sa me dhembje dojë bëqoj, për ta përshkruar nuk kam fjall, zemra ime ta nuk mundol, por nuk dua pa ti thënë dhe të fjall. Doja im të këtu e shtri, ndë gjoj fjallet nga ju të mbes, zgjohë dhe njëherë dojë, për që fanë shumë e ju të mbes. Vlesrit e mi shumë bëqojnë, se doja ju nuk ndodhet këtu, i mshojnë vetit me grush në kry, kërkojnë ti dojme u këthy. Mirë familja që mbitën ba ty, kur zdo të kemi malum të ri, vdekja ju të nga kam byt, më mirë të vdesim gjithë me ty. Do krenojmë gjithë herë për ty, dijem krenore që më pote mbis, mbese ju tja jam unë mirë, që të kujton ti për herë. Sot u bën një vite pa të doshurin tonë, je i pa arruar në zemra tonë. Faleminderit. Me recitalin kushtuar da i si smet, ftojmë në skenë Qefsere Hasonaj. Doja em, ti kja vojet të firmen, bjetën të ndë doj, e vetë nga gjë që refuzante në nështrimin, zemra me rahjet e soj. Sot u bën një vit, nga vdekja jote, nuk dua të hidhërujmë atje ku je. Nuk duam që ti të mos prejesh në poqen nga ne. Nuk duam të qojmë çdo dit e çdo minut. Nuk duam të hidhërujmë edhe pse lutën e kemi tashmë në sy. Se fundi edhe zemra o bend, në shuarën e një ritmi të lozër, nga sy të përsa mbyllur që lind, pik lutë i fundit kish firmosër. Pëndir. Me poezinë e kushtuar Agjit Ismet ftojmë në skenë Ardion Arloti.
me mungon shumë miq i dashur. Koha shëron të gjitha plagët, por dhimbjet nuk shërohen kurrë. Si mund të je mirë kur vjen çdo ditë çdo muaj ku ti mungon? Çdo gjë më duket e zbehet pa ty. Më duket sikur çdo gjë ka ndodhur vetëm pak ditë më parë. Trishtohet shpirti, zemra loti, nuk ndalen edhe pse e dim që vdekja nuk ka kthim. Ndonjëherë nuk ja vlen pa ty të jetohet. Dhe sot u bën një vit pa ty. Më duket si sot ata sytë e tu që më shikonin me ëmbëlsirë. Zëri yt i ngrohet që gjithmonë më ka bërë të jetoj. Thjesht jam e gjallë dhe e vdekur pa ty. Edhe pse nuk jemi bashk, ti je pjesë e jetës tim. Që do të jetosh gjithmonë e zemrën time, do të më mungosh gjithmonë mi gjithdashur. Po ashtu nga Medina Allati vjen poezia e kushtuar Agjit Ismet. Më mungon shumë Agjim, të kujtoj me dhimbje e lart, kujtoj qosën e fundit kur ikën nga kjo bot. Në atë moment zemra mu pëcup, pëcup. Jeta ime mori një goditje të fort. Tani presh në paqe, ofër Zotit, ofër mbretërisë sote. Nga qielli lart me veshtran, zemrën e plagosur mundosh të mashërash. Andaj dua të them që më mungon shumë me që latet nuk mbarojnë. Kur kujtoj kohën që kaloja me ty, e tani që përshkruaj këtë letër, shëllaj në qie dhe përpichem të më të shoj. Por mungica jute është me e furtë se on. Kam ka shumë gjera për të thënë që atë të gjitha fjallet në buzë dhe ishin shumë. Por ajo që dua të përtasë dhe ta të gjosh mirë është se pavarësisë se ka një vit që i largë meje, vendi me i privilegjuar në zemën time të përket ty. Po, po, a i vend plët me dashuri, a i vend që thët gjithçka për mua të përket ty. Do të shkruaj prap të premtoj, të tregoj se kur s'do të harroj. Po shkruaj edhe për nënën tënde që të deshi me dashurin që s'mund të përshkruaj, që dhejmë të për ty s'mund të adoraj. Andaj, a ju irdhë të këti sepse modhe e kishtë e kapluar. Besa i jute e vogël Anisa, që a ju përri dhe dal nga dal, gjithë mund të kujtan me fotografin të ndët e par. Tani dhe një pëtë po vje në jetë. Me emrin e një ingjëllë që ikin nga kjo butë, edhe zështë e malit të rrasin emrin të ndë, sepse ti shërujen që varrin të ndaloj me lëtë. Në skendjen Valentina Arlotit. Kur humbi një person të dashur, gëzimet dhe ditet festive na bën të ndihemi keq, sepse mungesa tyre na vret. Në zemër ndjem një bushllëk të madh dhe syt më mbushën me lot. Loti më rrin në sy, pa ty nuk moj me pa. Vazhdoj unë lutma, po ti nuk thejesh ma. Jeti kun parojsh, po se dia u min. Hajnë dhe mondrat mija, e hek ma mërzin. Ta shvujtjen familje të krejt që t'ka njoft. Turojmë në parojsh, zotë ty t've koft. Zemra pëm kon, e shpirtin vajton. Kur në ilë se ty në që e sën ndryqan. Atë moment kun thanë që ti jetë këndru. Lotët pika pika në ftyrën ka kaplu. Unë blodhen krejt bashk për me qutë shpia Zotit. Me i bo lutjet e fundit, hiq pa ju ndo lotit. Nuk po moj kur me kuptu, pa ty s'muna me jetu. Nuk po du kur mu pajtu, që ti s'je ke shku. Zemra po më dridhet, prej venit do me dol. E mora lapsrin me shku, se zemra po më dhem. Unë s'po moj me t'haru, jo mi gja jem. Shpesh unë kujtohën dit, bashkë që kem kalu. Busqeshen të ndët bukur, s'po moj me harru. Rrugës t'u shetit, e t'u menon për ty. Kur mbrapa po kthehem, me shfaqësht te. Pse kështu ish kjo jetë, që s'po moj me duru. Jo mi gjë, na kur s'ke me t'haru. E zemra jem, dekjen të ndët
ta se pranan. Familja jote të kujton gjithmonë me lot në sy. Pse ti shkove krejt pa prit? Tash po më dhem zemra e s'po shua më drit. Ty të mori zoti, se të deshti pran. Të mori për angjull, ndaj dhe bashku ndam. Gjdo dit kur zgjohemi, sy ti loj me lot. Akomas na besohet që i ken nga kjo bot. Ne flasim me ty, për gjdo nat me hen. Një yllin e qil, emrin tëndi ken vem. Dhe tanin dhe vite, nga lat do na shikosh. A thu që shumë dje nana, me që finë barë dhe ka po djallin, krejt bota mi dhonë gushlime, a petë su një hek malin, a jo erdi të këti, se dhimbe su në duroj dot, babes tënde të shumë i mungon, sot u ben një vit pa ty, nuk po rrjet doti për lotu të thërret, e ti si përgjit që shdot, erdi të varri, dhe unë ta lagu me lot, i kujton ditët ku ti e përqafojshe, shumë të deshti së gjalli, të donë edhe në varë, thot për ty biri dashur, kam shumë rëzje malë. Biri ytë thoshte, ishte ditë djele, kur mora atë lajmë të zi, babat të ka vdekur, me thanë si për qudi, mu rësuan sytë, nuk doja të besoja, që s'te kisha më pranë, s'mun të përqafoja, ku të pashtë të shtrirë, duke si në gjomë, bërdita me të madhe, zgjohu eja të konë, por ti nuk dëgjoje, as një fjallë s'ma the, nuk jaf shive lotet, që deshin për mbi dhej, thonë se koha që ron plaget, dhe kjo është të vërtet, po biri ytë baben, se harrani kujtojnë për jetë. Vlezrit e tu, kur nuk të harrojnë, ata thonë se në gjdo gëzim t'i kush na mungan, sa herë të kujtojnë emrin, ata qajnë më zemër. Thonë, lanë të mirë vëllajim, rruga jote nuk o këthim, ike në momentin, kur motra do që të përqafënqen, në atë qazë dhe gruja kokën të tala dhe tënte, po në atë moment dhe shëqëria të gërkante. Vla yt i vogël, me mal të kujton, a i për çdo nat, yje të shikon, a i lutët zotit, ty në ndër të shikoj, e me shumë në parajs të takon. Mbesa jo të thoshte, pse gjusht të ike, dhe shumë lashkove, pse dit lindjen që e mbusha një vetës ma urove. Fotografit shpes i ndonë momentet me neve, edhe qjeli me ne qante, u betë trunditje reve, ishin lotet si ngushlim me ne, zemrë dhimbje të suni durën, e di që nuk je gjallë, u bërë e njëll migjë. Përkujtojmë edhe gjyshen, edhe pse se kemi pas, në shpilu të me zotit për juve, që pëshoj shpirtin parajs, dy e njëtë o zotë këtë prej në gjenet. Musafir të dashur, juftojmë zbulimin e plakës. Ramadan Arlati, Naim Bazaj, Kastriot Jetullahu, Eset Arlati. Ku jetrimi smet Arlati, prijesë dhe strate, qilë trenica në balte bati, luftët shtek me shtek, qirim tar në kohë në vërije, humanism liri, ka dhe Kosovës mos rëndohmi ty. Ma po zemra për një bur, këngës me jahamor, për një trim luftetar, zemër shlirim thar. As një prite, as një front, i friken nuk ja pat, por lirin që vetë në soli nuk e shijoj gjat. As një prite, as një front, i friken nuk ja pat, por lirin që vetë në soli nuk e shijoj gjat. Smetar lati, prijesë dhe strate, qilë trenica në palte bati, luftë shtek me shtek, qirim tar në kohë robërije, humanis liri, do ka dhe të Kosovës mos rëndohmi ty.
kem po. Kur s'të knaqi buke e gojës me miq pa e nda. Ende njerës jetojnë vështirë për ty nevoj kanë. Për atë dorën të ndët e mirë, për atë shpirë humanë. Ende njerës jetojnë vështirë për ty nevoj kanë. Për atë dorën të ndët e mirë, për atë shpirë humanë. Ku je krimi smetar latit, prijes dhe strate. Qimë prelica në pate e bati, ljusë të shtek me shtetë. Mos rendo mi.